Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Hiqni qimet e fytyrës përgjithmonë me këta përbërës dhe rezultati do ju befasoj. Ndërkohë, qimet e fytyrës janë një ndër gjërat më të bezdishme në fytyrë, por edhe kudo në trup. Zgjidhja më efektive që ne njohim është sigurisht depilimi, por zgjidhja ideale do të ishte përdorimi i një metode sa më efektive për të shpëtuar përgjithmonë nga ky problem. Çdo pjesë e trupit ka mënyrën e saj specifike të depilimit, pasi nuk mund të heqim në asnjë mënyrë qimet e padëshiruara të fytyrës me makinë depiluese. Ndaj këtu ne do t'ju tregojmë një recetë efektive dhe shumë të thjeshtë për eliminimin e qimeve të fytyrës. Përbërësit janë 2 majluge çaj me miell qiqrash, 1/4 lugë çaj me shafran indije dhe 3 deri në 4 lugë qumësht i papërpunuar dhe 1 lugë çaj me lëng limoni, 1 lugë çaj vaj kokosi. Përgatitja: në një enë shtoni të gjithë përbërësit sipas dëshirës tuaj dhe përzijeni mirë. Për të kuptuar që masa kremoze e përftuar është gati, ajo duhet që të ndahet lehtësisht nga luga. Me ndihmën e mollsave të gishtave, përhapeni në të gjithë fytyrën dhe lëreni derisa të thahet. Nuk ka asgjë për të shqetësuar nëse do të keni ndjesinë e tërheqjes në fytyrë për pak minuta. Shpërbëjeni me gishta pasi maska të jetë mpiksur. Kjo recetë është indiane dhe ndihmon për hidratimin dhe për të hequr papastërtitë nga lëkura gjithashtu. Këshillohet që të aplikohet një javë me radhë dhe rezultatet do t'ju mahnisin. Ndërkohë, qimet në fytyrë janë një problem që e kanë një pjesë e mirë e grave. Shkaqet janë nga më të ndryshmet, si për shembull çrregullimet hormonale. Shpeshherë depilimet shkaktojnë irritime, puçra me infeksion dhe gjithashtu skuqje të lëkurës. Për të shmangur të gjitha këto, ka disa mënyra me anë të maskave, të cilat do t'ju ndihmojnë që të hiqni qimet e fytyrës përgjithmonë në shtëpinë tuaj pa shumë produkte. Do t'ju duhet një e bardhë veze. Në një pjatë, ndani të bardhën nga e verdha e vezës. Me anë të një furçe, ne duhet të shpërndajmë të gjithë të bardhën e vezës në fytyrë. Menjëherë pas kësaj, vendosim mbi të bardhën e vezës një pecetë tepër të hollë. Mund ta vendosni në të gjithë fytyrën ose në pjesët ku keni qime të padëshiruara. E lyejmë pecetën sërish me të bardhën e vezës duke përdorur një furçë ose gishta tuaja. Si për shtresës së dytë të bardhës të vezës, vendosim sërish një pecetë tjetër të hollë. E lëm të bardhën e vezës që të ftohet. Më pas, fillojmë të heqim ngadalë pecetat e thara. Bashkë me to do të ikin edhe qimet. Maska me sheqer dhe me mjaltë. Për këto do t'ju duhet 1 lugë gjelle sheqer kaf ose të bardhë dhe 1 lugë gjelle mjaltë dhe 1 lugë gjelle ujë dhe një tas i cili mund të durojë nxehtësinë e mikrovalës, një spatull ose shkop akulloreje dhe disa forma shiritash. Vendoseni të gjithë përbërësit në një enë e cila duron nxehtësinë. Vendoseni enën më pas në mikrovalë ose në një ngrose të çfarëdoshme. Përzijeni përbërësit për 30 deri në 35 sekonda, derisa përzierja të fillojë dhe të fluskojë dhe të kthehet në ngjyrë kafe. Largojeni enën nga nxehtësia dhe lëreni përzierjen që të ftohet pak sa të mos ju djeg lëkurën. Pra, të jetë ngrohtë, por jo e nxehtë. Merrni pak nga dylli i ngrohtë me anë të një spatula dhe vendoseni atë në zonën ku ju keni
Qimet tuaja të padëshiruara. Merrni një copë në formë shiriti dhe vendoseni më pas mbi zonën e lyer me dy. Me anë të gishtave ushtroni pak presion mbi copën, duke e sheshuar atë me lëvizje sipas drejtimit të rritjes së qimeve. Më pas tërhiqeni copën me ngadalë në drejtimin e kundërt të rritjes së qimeve. Përsëriteni të njëjtin proces derisa qimet e padëshiruara të jenë larguar nga fytyra juaj. Maska me shafran indie. Shafrani indis mund të përdoret i vetëm ose i kombinuar me përbërës të tjerë për heqjen e qimeve nga lëkura juaj. Ndërkohë, merrni 2 lugë çaj shafran indie dhe përzijeni ato me ujë për të bërë një pastë të hollë. Shpërndajeni përzierjen në fytyrë dhe lëreni për 10 deri në 15 minuta. Pasi maska të jetë tharë, fshiheni atë me një copë pak të lagur, duke e lëvizur copën në drejtimin e rritjes së qimeve. Përdoreni këtë maskë rregullisht për disa javë derisa qimet e fytyrës tuaj të jenë larguar një herë e përgjithmonë. Qimet e fytyrës janë një problem shqetësues për shumë gra të cilat duan të jenë të kuruara deri në detaj. Shumë prej tyre përballen me rritjen e qimeve në zonën e mustaqeve apo atë pranë veshëve. Por, duhet i harroni metodat e dhimbshme dhe të kushtueshme të eliminimit të tyre. Në këtë video ju do të mësoni se si të përgatisni një lloj paste magjike i cila i zhduk qimet e fytyrës pa dhimbje. Lajmi i mirë është se ju mund ta përgatisni vetë këtë maskë dhe për më tepër nuk e acaron lëkurën dhe fytyrën. Ju duhen vetëm 3 përbërës të thjeshtë për të shpëtuar përgjithmonë nga qimet e fytyrës. Përbërësit janë 1 lugë gjelle miell, 1 lugë çaj sheqer dhe 1 vezë. Përzijeni mirë të gjithë përbërësit në një enë të vogël derisa të merrni një lloj paste. Siguroni që kjo përzierje të bëhet ngjitëse në mënyrë që të arrihet efekti i dëshiruar. Aplikojeni pastën në fytyrë në zonën ku ju keni qime dhe lëreni të veprojë për plot 15 minuta derisa ajo të thahet. Pas kësaj hiqeni maskën dhe ndërkohë duhet ta tërhiqni. Lajini fytyrën me ujë të pastër dhe rezultati do të jetë tërësisht i mahnitshëm. Pasi ju të keni hequr qimet nga fytyra juaj, përdorni një krem hidratues. Ju mundet që ta përsërisni këtë proces kohë pas kohe për të siguruar që qimet të mos rishfaqen sërish. Çdo grua ka qime në fytyrë, por disa prej tyre kanë qime më të trasha që u rriten më shpejt se të tjerave. Prandaj këto receta do t'ju vinë juve në ndihmë. Sheqeri dhe limoni. Sheqeri dhe limoni janë një kombinim i provuar dhe i vërtet për heqjen e qimeve të padëshiruara të fytyrës, të cilat janë përdorur prej shekujsh. Sheqeri ngjitet në qimet më të vogla të fytyrës dhe i largon ato në mënyrë tepër efektive, ndërsa limoni i jep lëkurës tuaj një shkëlqim të shëndetshëm. Për të bërë një pastë kokrizore, kombinoni sheqerin, lëngun e limonit dhe një sasi të vogël ujë në një tas. Mund të përdoret ose i ftohtë ose i ngrohur pak derisa të formohet një pastë ngjitëse. Aplikoni një shtresë të hollë në qimet e padëshiruara të fytyrës. Masazhojeni për disa minuta dhe lëreni të veprojë për 10 deri në 15 minuta. Pastaj shpëlajeni tërësisht me ujë të vakët. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos të zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj.
Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajini këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.